fjalë lahudës, se thonë, avdi pasta ma ka dalë, mësë të thujë këtë fjalë, se për dinë e për iman, bërë në gjelë, e thotaj, se shqipni ka djelë më qizana, që i përmret e 30 veta, nuk i dhimit asë gjansë jeta, e ajo, atë këshu fidon lahuta. Lahuta, e bon e mi ma ma lezote dite per dit to xhana te m kan mik to xhana këto vargje të paharrueshme vinë në ekranin ton nga goja e këtij Shkodrani, i cili nuk ka lindur në Shkodër, nuk ka shkuar në shkollë shqip dhe as nuk është rritur në Shqipëri, por me mijëra kilometra larg saj dhe Evropës, në Argentinën e largë. E takuam në kryqëtet në saj, gjatë realizimit të emisioneve për arbresh të këtushëm, gjithnjë duke falenderuar familjen Destani dhe kompaninë ekolog nga Tetova. De Julio është bulevardi më i gjerë në botë. Dhe në këtë bulevard prej vitit 1928 ecë, lëviz, punon edhe bashkëbisedusi ynë i radhës. Është specialisti i këtyre rrugëve Genc Lupi. Zoti Lupi, mirë se erdhët në misionin tonë. Gëzojmë që ju kam njoftë, jam dispozicion jumi që a keni nevojë me më vetë. Pytja që do të bëjnë që në fillim është, si arritët ju qysh në 28-ën në këto rrugë? E, puna tonë ka kënë që kena kënë jashtë për Shqipërisë në 44-5 nga di, e më rëjë lufta, e për fatë ke Shqiptasë në Shqipërisë nga ka taku me jetu pak paliri, pa më mujtë më këthynë Shqipëni. Kena pritë në 2-3 vjetë më mujtë më normalizu situata, por u bot ka herë edhe ma keq, si din bota në vitin 48, ka kënë rrezik një luft tjetër, atër familja tonë, baba sidomos, ka kënë mërzit me pak ka qumë lufta, tha mjaft, po marojmë lufta, e po shkëm në Argentinë, që unë kam pas një aqë këtu në Argentinë, a i në thirit e në ka thirë gjithmonë, atër këna decidu me arë këtu në Argentinë, që që i kënë ardë mujnë korik 48-qit, kënë ardë këtu në Argentinë. E që shatë kohë, bueno, jena këtu e punojmë, kena studiu këtu në Argentinë, e baba ka punu këtu, në ka rritë, e këshu kena, bueno, këtë. Kush ishte baba juj? Baba kënë profesor matematikë, fizikë e kemi, e ka studimit ati ka bonë vjenë, kohën në 50 e sa, e kur ka marru studimit ati, është këthynë... Si në vitë të sa? Nuk e di ta më vjetë, por a i ka lenë 905, e studimin t'i ka marru kur ka pas 20 e sa vjeç, do më dhanë që rrëth 30-qit, e para 30-qit a i ka marru studimit ati, në Vjenë, po në Universitet Vjenez, e ata është këthuj Shqipni, jo përveç të atëdhe si Shqipni, por e të si atëdhe si gjytet Shkodran, e ne kena pak, ti jena Shkodran, që me po, atere e ka marrë, ja ka ndanë një vend si direktor një Shkodës, ka kënë atje në Shkodër, ma ne e ka thirë në gjytet Tiranë, më shku më këthuj atje, atë e kam bo direktor Shkodër Shnada me të neshë, që i besoj që ta më bo të njefë që ka kënë, e pak a pak ka bo karrierë në atinë me programet shqiptare për Shkodër, bashkë me grupë tjerë advetarë që kanë lanë jetën, jo paret për me rritë Shqipënin, e kam rritë edukacioni shqiptarë, ka kënë mjafti nërshëm, mjafti mirë, se me thanë, ka që për para vjeqit 40, nga 38-39, kanë mënit me pas nivet universitar. Që që studentat shqiptar që kanë pasamaru shkollën mesme në Shqipni, që ka kënë 8 vjetë shkolla mesme, e ka pas pot nivel që kanë pas shkollat europiane. Ato hishin në Universitet Euros pa dhanë provim. Dretë, ke mujtë me hinë në Sorbonë, ke mujtë me hinë në Vjenë, o në Cambridge, në Inglaterë, pa nevoj me dhanë provim. Ajo difton që nivelli studentave tona që janë kënë atë kohë, ka kënë i mirë. Dhe si u gjendet ju në Vjenë në atë kohë? Ke problem që kanë kënë do studentas që kanë kënë studiu në Vjenë, qeveria Gjermane, ka kënë koha fundit luftës,
i ka thënë tan studentëve të huaj me shku në front, nisoj si me kenë Gjerman, të marroj puna, dhe i tesh keni pas e, si me thënë liri, me jetu si me kenë studenta. Për të shi situata është i keqit, në botët... është fjalla për luftën, në periudën e luftës dytë botërore, apo? Dytë botërore, dhe 44-shin. Nga dhe në fundë, Gjermania ka në keq në luftë, si me thanë, atërë ka dashme që tanë studenta, jo vetë në shqiptarë, tanë studenta të kujtë, jo anë, sidomos studentet për punën e Balkanit, e tanë ato njësë kanë kënë të studim genika që ka thanë që do të me shku në luftë. Atërë, qeveria shqiptare e ka angazhu babën me shku, mbas ja i vjenën e ka njofë si me kënë, si me kënë vjenës, e kanë quate me pasë si me bo me shtu këto studentat. E ka mujtë me shtu, në fundë, ka mujtë me mritë që ato të punoshin në Shqipë gjatë studimet edhe mazdite o gjatë ditës studioshin. Që që pështoj jetën atyne, s'ka shku asë një shqiptar, s'ka shku në frantë. E kur marrëj lufta, pak a pak disa kanë me di vjenë, tjerë kanë shku në Itali o kanë shku në Amerikë. Më thanë, nuk besoj që jasë njëni sa shkëtu në Shqipëni, kanë me tanë jashtë. Besoj se është i kuptushëm kë realitet në kontekstin asaj kohë dhe rëthanave që kanë mbretruar me njëherë pas luftës së dytë botërore, Sharon Zotri Lupi. Nga Vjena, familja Gencit ishte shpërngullur në Itali, për të gjendur më afër Shqipëris, për nga dhe do të vëzhgonin më lehtë kahjen që merte pushteti i ri. Pritën aty deri në vitin 1928 dhe kur përfundimisht u bindën se është iluzor kthimin atje, atëherë pranuan ofertën e familjarëve dhe ndoqën në rrugën e numrit jo të vogël të arbrezhve, të cilët shumë më herët me anije kishin shkuar nga Italia në Argentinë. E musha 10 vjeç kam kënë, po taman. Kam mush 11, masi kam marrë në Argentinë, mas në 2 mujve, musha 11 vjeç në Argentinë. Si keni arritë të arruni gjuhën? E, gjuha zha për babën ka kënë gja jasë zakonshë me majtë zakonet shqiptare. Shqiptinë e ka pas, besoj që ka pas në gjakë mrenë. Atër që ka pas si detyre, kena pas ne si detyre, me folë vetëm shqipë në shpijë. Kur vishë për shkodës, ajtë si kemë profesor, s'ka mujtë me lana deti me na futë studimet, si dhe matematika, fiziken, vetën atë e në botë në gjuhën Argentine, Kastegjanqë, pse, ma që ka kënë shkollë Argentine, mësimin e botë në gjuhën këtushëm. Gjithonë e ka nëru Argentine, pse, në ka pritë me durët hapta, me thëndretën, s'ka asë një, kush ka bo zënin, kush nuk ka bo zënin në Argentinë, po me thënë dreta të lirije që ja ka dhanë Argentina, neve të tanë aty të hujtë që kanë arë këtu, sidomos mas luftës, asë gjanë që duhet me të shmu, se jo tanë shtetën e japin ka që liri, beso që të hujtë që kanë arë Argentinë, kanë pas ma liri si Argentinas, do më thënë, aje në rotë atë, aje ka kënë shqiptarë, po s'ka kënë i marë, si më thënë, e kuptote punën, ku ka kënë, kush ashtë me nëru, edhe në rotë Argentinë. Që që mësimet, përveç që na futën në kokë atë punën, mësimet i boshën në gjuhën argentinëse, kastegjano. Por, kur marot ajo puna, gjuhën ka kënë shqipë. E kush nuk fliqë shqipë, nuk s'ka pas përgjegje. Dhe më thanë, ka kënë sine kua non, o shqipë, s'ka pas kondit. Ka kënë liria totale, si me thanë, o bon, o gjithë tjetë. E këshu e ka majtë gjuhën, besoj që boj gabime, kush më njënjën osha, kam e pa që ka do gabime, por s'ka marras, jatim vdic, mama vdic, do në t'in shpi, ka met me motër, në flasë me ate, por nuk ashtë një sojës, përveç asaj, për pare me print, unë deshe për shkollë, do në tanë mas ditën, kam kënë lishë me folë me ate, kurse të shi dalvon për e punës, jetë këtu nuk ashtë e përkallë, do në shku në 8 sati me punu, këthe kem 7 mas ditë mrame, të më thënë, koha me naj bashkë nuk është forte madhe. Për këte periud, prej 28 shreknej, keni shkuar në Shqipni? No, s'kam shku në Shqipni. Rasti, besoj që s'ka nevoj me spjegu për këte pëse s'kena shku. Baba i Gencit, Filipi, i diplomuar në vitet e 20 në Universitetin e Vienës në degët matematik, fizik dhe kimi,
Në Argentinë ipte leksione private dhe ishte kuadër i çmuar në Ministrinë e Ndërtimit. Një kohë bënte projekte ndërtimi, pastaj u udhëhiqte financat, por se kohën më të madhe të karrierës e kishte kaluar duke vëzhguar realizimin e tyre në teren. Si projektista ka fillu me studiu veç, ka studiu cement, hekre, këto gjana, e ka metë si me kënë për para kalkuliste, ma ne u bo si me kënë misypri projektave nërtuse. E ka pas misyr e mi projekte. Dardha pik në ndardhë, thot një fjale urdh popullore. Genci trashëgoj shumë nga baba i vetë me përgatitje akademike vieneze. Pasi përfundoi shkollën e mesme, i hyri studimeve teknike në Universitetin e Buenos Airesit dhe ende pa i mbaruar ato, u bë pjesë e zhvillimit të infrastrukturës rrugore të Argentinës me mijëra kilometra gjatësi dhe gjerësi. Bon, në fund këto vjetë fundit, nga di 30 vjetë të fundit, o pak ma tepër, kam i sypri kontrol projektave, ka i kërë më takon me intervencion direkt në projekta, ka i kërë mi sypri me pastorve. Dhe ku krejt keni mbikëqyrë ndërtimet rrugve, keni përcjell projekte në krejt Argentinën? Besoj që nuk diga ka një o dy provinca, nëse që ka taku janë 23 provinca, 24, më falë, Malvinat janë provinca Argentine, nuk janë Falkland, janë Malvinas as Argentine që i kishe kënë provinca 24. Përveç 2 o 3 provinca që më ka taku nga din tanë tjerat, ka taku me bo 1, 2 o ka hera deri nga 12 o 13 projekte. Çdo projekt ka 30 dhe 40 kilometra punë. Argentina shumë e gjimë madhe, ka masë 3500 kilometre gjatë e 1100 kilometre e 1200 e gjanë. Të më thanë, ashtë noshe Europë s'ku këto kjo puna se në Europë me 300-400 kilometra kalon një shtetë tjetër, kurse këtu me 300 kilometra si aje alan në qytetë ajo. Shkodrani ton, Genc Lupi, për disa dekada pune ju besun mira kilometra rrugë të reja dhe pos shumë mirë njohjeve, s'mori gjë tjetër prej shtetit. Për kundrazi, nuk u lodhë kur se punuari, si që dëgjuëm më heret, gjdo dit nga ora 8 e mëngjesit e deri vonë në mbrëmje. Jini 74 vjeç? Gati 75. Gati 75. Dhe ndesot punoni? Ende sot punoni? Po, punoj ala prej 8 sati, 8 e gjusë naje, dheri gati 7 sati, 6 sati mës dite, dite për dit punoj ala. Nuk ju duket që pak tepër? Nuk lodhem, më intereson me bëqen puna, e boj me qef, i mërzis pak ato tri që hin mren, që gjithmonë do me bo gjana tjera, pero gjithmonë dhe eksperienca është ma mërëndësit. Ajo është qëllimi kryesor për këte kam vazhdu kohën punës teme për mujtë me formu në mjës tri. Por ndryshe me 65? Me 65 kishe pas mujtë mu me hinë pension. Po vazhdojnë i punë? Vazhdojnë i punë, po. Vazhdojnë, por ne do të vazhdojnë bisedën për një temë tjetër. Dakord. Vazhdojnë i prakë për i rrugës. Dakord. E ndërprem shkurtazi bisedën rreth jetëshkrimit të këtij zotëriu Shkodran, tash 65 vjet, pa i shkel këmba jo vetëm në Shqipëri, por as në Evropë. Dy gjërat e veçanta na bën përshtypje te ky intelektual dhe ekspert i çmuar në mjedisin Argentinas në lëmin e ndërtimit të rrugëve. Vullneti i madh për punë dhe rrëfimi gjithë kësaj periudhe të jetës në kontinentin latinamerikan në gjuhën e ëmbël shkodrane, pa qenë kurrë në Shkodër. Vazhdojmë bisedën në këtë mbrëmje të fundit të qëndrimit tonë në Argentinë me ju, zotë Genc. Shohim me keni një shenjë që e veni këtu në anën e majtë të setrës suaj. Ç'është ajo? Është shenjë shqiptar, është flamuri shqiptar, shqipja me dy krenë atje, edhe kuq si me keni nga gjak që kena derdhë për mu projt medal për Turkisë. Dhe mbani vazhdimisht? Gjithë e përdit është që shumë është rrasë veçante në nëroj, kur është fesa tipikë Argentinë, ka i kjeri bejtë të dyë, këte dhe flamurë në Argentinë. E këte nuk heke, jam shqiptarë, du të një adhiftu botës, një njëf pak bota, pëse shumë vjetë kena kënë
pa njoftun, gati nuk, nuk kina egzistu në botë. Unë paka pak besoj që kam e kalu koha në njoft botë, sidomos më luftën e Kosovës, që pun fund dhe jo, edhe ju kini dalë prej pusit, si me thanë, pa menu edhe Shqipnia ka dalë në tepë, se tanë Kosovartë, o tanë ato që ikshin prej Kosovës, ki ishin Shqipni, e ushtria unë, që ka, italiane këto gjana që kanë hinë në Kosovë, kaloshin edhe atone për Shqipni. Do më thanë që indirekt, në formin indirekte, në ka fillu dhe bota më njofë. E besoj që takon se Kosova është i krahin në Shqipnis, do më thanë ajo, nuk du me që të poshë Kosovë, të lutëm kundët, e në rim që i kam unë për Kosovë, nuk di si për shpresë, në gjuhën me pak shqype që i di me folë, nuk mi afton me ekspresu, si më thanë, në rim që i kam për të popull, që i ka vujt për para me Turkën, njësë që i kena vujt ne. Kënë ne ma ne i kena me, si me thomi lishëm, i vujt ju ka taku, me vazhdu, me në kamënën e servistë. Kështu që ku unë them që Kosova është pjesë Shqipërisë, nuk e them si shpërblim, kundër. Për mu është një shtetë, një gjak, një gjumë, që jenë të i folë, ne jenë të i folë Shqipë. Për këte, do më thënë jenë të i folë Kosova, unë Shqiptar, birë Shqiptar, jo Shqiptar se kam lenë Shqipëni unë, do më thënë nuk jam birë Shqiptar të vetën, kam lenë Shqipëni. Ti e Kosova, do më thënë jenë të i folë një gjumë, pëse jenë një popë, një gjak jenë. Dhe me qenë se jemi të lufta në Kosovë, si e keni përjetu ju, kënej dhe, qëfar keni mujtë me i kontribue asaj kauze? Kontribucioni që kena mujtë me boset sidi ka bo që ka mujtë, i kena që kutia me gjana për me hangër, ato kutia me mish, me sheqer, midh, këto gjana, që i kanë kërku në nërmjet e ambasates, kër u boshin paketa me që në Shqipni për me që në Kosovë, se cidi ka mujtë që ka bo, kush ka bo pak, kush ka bo shumë, për ato pak shqiptarë që jena këtu në Argentinë, se cidi ka një mundë në mundësin që ka pas. Me gjithate, kjo është qështje materiale që keni një mundë, po politikisht, keni pas mundësi me thanë një fjalë? Marë mirë që ke qi këtë fjalë, pëse kam pas mundësi, kur ke kjo lufta, presjoni sërbë ka keni shumë i fortë, kanë një aparat propagandist shumë të fort, e përveç të ndim që kanë edhe njim, jo vetëm për Rusisë e për tjerë. Do më thëmë në ato, kam pas shumë ma mritje në prendë se Kosovë. Me zithate, kanë kënë do staciona radios, njëna ka kënë radio nacional, që gjdo nadje, në gjashtë e gjysë nadje, më vete një gazetarë radios, bete qa kanë kënë nëllinat, që të për gjumbit në gjashtë e gjusë nadje, mi a thanë cilat janë nëllinat fundit në Kosovë e aji flote. Për e që asaj e kanë fidu me kuptu se realitetin që Kosovë nuk ashtë një provincë serve, kërse ka kënë zaptu për servet, e kanë jetu popodi si me kënë një skjav në konditat serve. Që që lufta ka kënë randë, se besoj që do të kënë ndekë në masa 10.000 njerës o nuk visa ka, nuk ka kënë kotë. Ato që kanë ndekë si dishmarë për të dheun, e tanë bote i kanë eru, këtu në Argentinë i kanë eru, si s'kanë besu, se këtu nuk e kuptojnë, se kanë pas fatë këtu, si s'kanë pas lufta. Duke pasur parasysh këtë lidhje shpirtërore të Zotit Lupi me kombin dhe çështjen tonë kombëtare, bisedën e vazhdim e përqendruam tek segmenti arbresh, përkatësisht stoicizmi tyre ndër shekuj e edhe në këto hapësira. Unë besoj që arbresh e shqiptarë që janë këtu në Argentinë ka një diferencë emnit. Të dy fillojnë me A, njëni thonë arbresh, tjetër shqiptarë, për gjakun që kanë arbresh, shqiptarë, shqipe që janë shqiptarë. Ashtë, me tha, një damje idiomatike, kishë mujtë me thanë, që jenë ata në shqiptarë, noshat kishë e kënë kolektiviteti shqiptarë original i math i fort, o të kishë marë shqiptarë për pare se ka nërë arbresh në Argentinë, noshat kishë e pas një integracion të dy. Do të menu që i arbresh ka nërë në 1800 sa, kurse shqiptarët noshat ka kënë në njëni që ka nërë për para, kurse shqiptarët ka nërë këtu mas kohën e para luft botnore, kohën e luft balkanike,
gjatë luftës botnore, par, e mas luftës botnore, ato kanë kënë migracionat ma të forta. Ma ne mas dytës luftës botnore ka kënë migracion e shqiptarët, ne ato ka kënë familja tone, ton, ma ne kanë kënë do një avokat, një ingjenier, kanë kënë, thomi nëshë na 32 o 42 që janë shperdane për Argentinë, shumisa për aty në kanë dekë, se kanë kënë njërës moshëm, disa kanë lanë familje, tjertë s'kanë pas fëmi, së të rëshikim, të në kanë metë, e kanë ndekë ato, kanë marru shqiptare. Me spjegu që është një të atjeti, atë së mund t'i përzi të dy. Si kanë përzi, arberesh me shqiptarët, si me kanë si origin, në situatën këtu në Argentinë, janë dame, si me thanë. Jo dame si mësi, po dame si zhvillim. Ato kanë arë këtu, ka është një grupë që kanë ekonomikisht janë shumë mirë, kanë situatë ekonomike shumë e mirë, situatë që nuk është njësoj të asociatë të grupi shqiptarët. Nuk du me thanë që janë vobek me këte punë, për liveli ekonomik rëbereshet është ma i fort. E shumisa të ju kënë shumë ma të për njerës, kanë mujtë me bo asociata 3-4 vende Buenos Airesit, në Buenos Aires, në Luhan, sidomos, e kanë grupe puqën gjithmon zdo vjetë 3-4 herë, bojnë festat, kanë vave, knojnë, e ka i herë do në një kangë janë duket si me kënë gjusë italiane, pero nuk i themë gujëja, mos e thuj që janë italianë, se të hanë. Me thënë drejtën, fjalë që ju më flasun, nësha nuk më aftojnë me spjegu o me reprezentu sa shqiptarë janë, ka që peshnetja që bohën nërmet atyne, o ko shifën a mene që përpuqen me kajkerë, atë gjako jo një shprishun, ajo është salutimi, shprehe madhe, me ato 3-4 fjalë, atë thonë, s'ka nevoj gjatë tjetër me spjegu. Ka që ato skandal për Shqipërinës 1800, ato ka ndalë, të është 500 vjetë ka ndalë për Shqipërinës. Veshë në la, në Itali, atje ka në la kostumat originale për Shqipërinës. Rrugat kanë emë në Shqiptarë. Në shkoda, dhe rikohën e Mussolini nga di nuk u studio të italisht në për shkoda. Më ne, a i ka bo që kanë të dy gjundje. Një në Itali, flitë italian. Su që rrugat kalendarët kanë dy gjuha fitet. E këtu në Argentinë flasin italisht, për flasin shqipë si me kënë shqiptin. Unë kërë që puqën me ato, nuk flasë ka si gjanë që flasë shqipë. Nga zotri Genci, mësumë se komunitetit shqiptar në Argentinë, i ardhur kryesisht nga Shqipëria, është në numër të vogël. Me gjithate, vazhdimisht ka bërë përpjekje që të organizohet dhe të ruaj identitetin. Kontribut për këtë ka dhënë shoqata Skënderbeu, e cila edhe sot vepron, por shumica prej antarëve të saj me vështirësi e flasin gjuhën shqipe. Si e shifni ju perspektivën e këtyre shqiptarëve, e këtij komuniteti këtu në Argentinë? Nuk është ka dhaj puna, se tanë ato që janë ma pleq, natura i merë, e birtë atyne jo tanë, pëse janë prep martu me prep me birë Argentinëve, nuk është ka shkadaj me majtë.
Për me gjithë atë, sociata besoj që i bon qamunët me bo, që i noshta, besoj që i kam e ken, kam e vazhdu, mu majt, pak që jena shqiptar, mu majt. Mu majt qamë, në shkot në barë. E besoj se pa, jena pak kokëfort, do më thanë, normal që gjithmonë ka 4 shqiptar, 2 shamatohën, për në fundë fundi, për me majtë sociatin, prej shoqinohet punë, e besoj që kam e kene me shku mirë. Duke mos dashur të keq kuptohet se është shqiptari i vetëm në Argentinë që din diçka dhe flet shqip, zotri Lupi na propozoi që ta vizitojmë edhe Luhanin, qytet në 70 km prej Buenos Airesit, sepse atje ishte i përqendruar komuniteti arbëresh në numër të madh. Ka një grup nosha 5-10-15 vet e arbëresh që vinë te festat tona, te shoqata Skënderbeu, edhe kur na thrasin nevet edhe ne shkojmë atje. Domethënë nuk e kena lanë pjekin për në të është jena në te gjithmonë, se kena lanë kurva të punë. No? Kam pas ras me folbi situatën shqiptarë dhe këtu, e me pa që me gjithë jena në 20.000 km prej Shqipënis, i nuk jam i vetmi, për këte du të me kjaru pëte si jam i vetmi që me në këtu ka dhe tjerë, gjithmonë e kena Shqipënin, ne edhe rëbresht e kena Shqipënin si gjithja shenjë. Cila do t'ishte porosia për shikusit e radiotelevizionit që për radhë parë janë këtu në Argentinë dhe ju kanë takuar edhe juve? Bon, diçka që më kam e të nosha pa thanë o deshë me pasfidu me thanë këto fjalë, është një falënerim shumë të madhë që Kosovartë janë kujtu që këtu në Argentinë ka, përveç që ka disa Kosovare, ka shqiptarë. Që jena po e arbre, që jena po e gjak, por është më rëndësi. Falënderimi, besoj, është pa duhet me dhanë do mos do, se njo tanë shtetët tjerë kanë arë këtu me vetë një shqiptar, me bo me kaqë knatësi si keni bo ju. Kështu që shumë falëminesë Kosovë, e Kosovarë, e majë një fort, bo një burra fort e gratë, e mos e leni që keni fitu prej lufta që keni pas, e mos e leni kur se është pa harrushëm që keni bo, e nosha është i shemull për tjerë që ka nevoj mu liru prej në një zaptimi tjerëve, e bërë, ju e keni thanë botës që qa duhet me bo. Shumë faliminers, këtu në Argentinë është natë, është terë, për këte natën e mirë. Rëfimin për arbëreshët e Argentinës po e mbyllim këtu, në Luhandë, ndoshta kryeqendrën e arbëreshëve, sepse i thojmë kryeqendra për shkak se këta kanë lënë gjurmë, duke ndërtuar edhe kishën e tyre në të cilën i kryejnë shërbimet fetare. E mbyllim këtu duke falenderuar Lazim Destanin, duke falenderuar familjen Destani dhe ekologun për mbështetjen që na dhanë për realizim në emisioneve në kuadrë të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë.